Në gjykatën themelore në Tetov vazhdoi gjykimi për keqpërdorime gjatë ndërtimit të teatrit dhe bibliotekës së re në Tetov. Sot u dëgjuan ekspertët e propozuar nga prokuroria, të cilët përgatitën gjetje dhe mendim për pjesën ekonomike dhe ndërtimore të ndërtimit të teatrit dhe bibliotekës së re në Tetov. Ekspertiza është bërë me kërkesë të Prokurorisë Themelore Publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në pjesën ekonomike, ekspertët Gordana Angelovska dhe Kire Kostov deklaruan se në tërësi qëndrojnë pas asaj që kanë paraqitur në gjetjen dhe mendimin e përfshirë në raport. Sipas tyre, gjatë ndërtimit të objektit në aspektin ekonomik ka pasur tekalime në mënyrë dhe shumën e pagesave të lidhura me përllogaritjen e TVSH-s. Gjithashtu me kërkesë të Prokurorisë Themelore Publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, është përgatitur ekspertizë edhe për pjesën ndërtimore të ndërtimit të teatrit dhe bibliotekës së re. Ekspertja Divna Stancheva deklaroi se në tërësi qëndrojnë pas gjetjes dhe mendimit të përgatitur për pjesën ndërtimore të objektit. Ajo ju përgjigj edhe disa pyetjeve të avokatëve të akuzuarve, duke theksuar se ka pasur ndryshime dhe plotësime të projektit dhe se nuk ka ekzistuar projekti punimeve të realizuara, por se në pjesën ndërtimore nuk ka pasur lëshime më serioze. Gjykimi vazhdon më 16 mars të vitit 2026, kur para gjykatës gjetjet e tyre pritet të paraqesin ekspertët e mbrojtjes.